presidentit dhe Republikës Francës në marrëdhëniet me Shqipërinë, të cilat kanë hyrë në një fazë krejtësisht të re edhe të pa njohur më parë. Kemi faktikisht këtë herë bërë një bilanc të punëve të realizuara pas vizitës parë historike të presidentit që ishte i pari kryetar shteti i Francës që viziton Shqipërinë dhe kemi vazhduar të nënshkruajmë marrëveshje të tjera për të thelluar bashkëpunimin në fushat e paracaktuara edhe në marrëveshjen kuadër mes dy qeverive. Është një privilegj i veçantë që Shqipëria mikpriti komunitetin politik evropian dhe patjetër është një privilegj i veçantë që së bashku me presidentin dhe një grup vendesh e kemi shtyrë këtë projekt të komunitetit politik evropian në pikën ku tani më ka konsensus të plot nga të gjithë vendet përbërëse dhe faktikisht po krijohet një substancë e re në marrëdhëniet mes vendeve evropiane. Më vjen shumë mirë që falë këtij bashkëpunimi ne kemi krijuar rrugët për të sjellë ekselencën franceze në Shqipëri. Dje kemi ndezur dritën e jeshile të École 42, Shkolla 42, një ekselencë e Francës në fushën e inovacionit, e cila ka marrë 2000 disa qindra aplikime dhe jam i bindur që pas publikimit të vizitës presidentit dje do të ketë edhe më shumë, sepse akoma informacioni për hapjen e kësaj shkolle inovative nuk është përhapur gjithandej. Kemi ecur me projektin e liceut francez, një kërkesë që komuniteti frankofon i Korçës i ka drejtuar presidentit në vizitën e tij të mëparshme.